fajsues të dy ministrive, i nderuar zotë ministër. Me sa jam informuar lidhur me projektbuxhetin e uniformës, është në vlerë rreth diku rreth 28 milion dollarë. Uniforma e policisë së shtetit, uniforma e re e policisë së shtetit. Në 2013-ën unë mbaj mend që ne kemi pas diku 14 milion dollarë. Pyetja ime konsiston këtu, çfarë përmirësimesh janë bërë kësaj uniforme me këtë rritje kaq të madhe të vlerës, duke krahasuar me vlerën e projektit më parshëm në 2013-ën. Vetëm qofse keni marrë në firmë o Çuçi o Louis Vuitton me dyfish i bie big money. E dyta, a ka filluar realizimi i projektit i këtij projekti? Po flas gjithnjë të uniformës policisë shtetit. Dhe nëse po, sa përqind e punojësve të policisë shtetit janë të pajisur me uniformën e re? Po. Pyetja e tretë. A janë paguar orët suplementare dhe orët e natës për punojësit e policisë shtetit, pasi kemë ankesa që s'na janë paguar orët jashtëorarit, orët e natës, dietat e shërbimet e tyre? Pyetja tjetër është, cili është fati i godinës së policisë shkencore? Pasi tani është vazhdon të jetë te Garda Republikës, territorin e Ish-Gardës Republikës, dhe me VKM i është kalu Bashkisë Tiranës, sikur s'ka pronë Bashkia e Tiranës, dhe ka marrë Bashkia e Tiranës. Cili është fati i godinës policisë shkencore? Pyetja e fundit për ta mbyllë është, a janë parashikuar në buxhet mbështetja financiare për familjet e policëve të rënë kryet detyrës, si për shembull për strehim, për trajtim mjekësor të fëmijëve tyre? Faleminderit. Faleminderit. Falem zoti Çela, vetëm për pyetjet. Po, faleminderit. Atëre për uniformat. Çfarë përmirësimi ka uniforma që është rritur fondi? Nuk ka, do të thënë sigurisht që është ndryshe edhe ka specifikime teknike ndryshe, por shtesën e faturës, po themi, apo çmimit të uniformës përgjithshme, e ka rritur fakti që janë rreth 1887 punonjës më shumë nga 2013. 1887.